Tatime do të nisim të martën kontrollet e biznesi për inventarët, pezullimi nga gjukata kushtatuese i ndryshimeve të fundit të ligjit për procedurat tatimore, që parashikon dhe ndër të tjera dhe deklarimin e mallrave pa faturë deri më 31 dhjetor, nuk do të ndikojë në planin e administratës tatimore për të filluar kontrollin e inventarëve të bizneseve nga 5 janari. Zëvendës drejtori përgjithshëm i tatimeve, Flobenc Dilaveri, bën të ditur për Ora News se vizitat fiskale dhe kontrollet për inventarët nuk kanë të bëjnë me ligjin, por është një detyrë funksionale e tatimeve. Ne do të bëjmë vizitat fiskale të biznesit me qëllim që bilancet e 2016-s të fillojnë në gjendje sa më reale të inventareve, pasi kjo e bën më të monitorueshme situatën vijim, por është edhe në avantazh të biznesit, pasi e ka më të lehtë të marr faturat tatimore. Numri 2 i tatimeve shpjegon se nëse konstatohet se bizneset kanë mos përputhje të inventarve me gjendjen e mallit, atëherë do të zbatojnë penalitete në bazë të ligjit të vjetër, që konsistojnë në konfiskimin e mallit pa faturë. Në rrasë se ka mos përputhje, atëherë do të bëhet rivlerësimi tatimor dhe mallrat pa faturë do të konfiskohen sipas ligjit vjetër. Ligji për procedurat tatimore i pezulluar nga gjukata kushtetuese u linte afat bizneseve që brenda datës 31 dhjetor 2015 të bënin vetë deklarimin e mallit që kishin gjendje pa dokumenta tatimor me anë të një fature të përgatitur nga blerësi. Por zëvendës drejtori i tatimeve Dilaveri shpjegon se pavarësisht se me pezullimin nga kushtetuesia, bizneset nuk janë më të detyruara me ligj, është në interesin e tyre të bëjnë autofaturimin, pasi subjekti duhet të jetë në rregull me inventarin dhe gjendja e tij duhet të dalë përputhur.